Kryebashkiaku i New Yorkut bëri thirrje për ndryshim në qasjen ndaj emigrantëve të paligjshëm. Krimi i lidhur me emigrantët në New York ka rritur shqetësimin mes shumë banorëve të qytetit, disa prej cilëve faqësojnë për këtë fluksin e emigrantëve pa dokumente në dy vitet e fundit. Korrespondentët e Zërit të Amerikës Aaron Renan dhe Igor Shikhansaka biseduan me zyrtarë të zbatimit të ligjit, politikanë, aktivistë, emigrantë mbi këtë çështje të debatueshme. Debati mbi çështjen e statusit të New Yorkut si një qytet që strehon emigrantët arriti kulmin në janar të këtij viti pas një sulmi ndaj dy policëve në sheshin Times Square që dyshohet se u bën nga një grup emigrantësh. Aktualisht forcat lokale të zbatimit të ligjit nuk kanë lejuar të bashkëpunojnë me autoritetet federale të migracionit, edhe kur emigrantët dënohen për krime dhe lirohen, autoritetet e migracionit shpesh nuk njoftohen duke penguar dëbimet e mundshme të tyre nga vendi. Banorët e New Yorkut thuhet se janë të ndarë për këtë çështje. Mendoj se gjykata duhet të komunikojnë me autoritetet federale të migracionit të dëbojnë ata që kryen krime, thot banorja e New Yorkut Marie Schulz. Shumë hotele kanë emigrant, u kur nuk kanë pasur probleme me ta. Ne kemi statuin e lirisë këtu me mesazhin ndihmoni të vuajturit, të varfit dhe ata që duan jetë të lirë. Ky është identiteti i qytetit të New Yorkut, të banori i New Yorkut Karl Kozel. Ndërkohë aktivistët që mbështesin emigrantët thonë se kjo çështje është eksagjeruar, mendoj se New Yorku duhet vazhdojë të jetë një qytet që strehon dhe mbron emigrantët. Theksimi i rasteve të izoluara të emigrantëve që kryen krime është thjesht një gjë shumë tipike. Veçimi i rasteve negative është një përpjekje për të njollosur një grup të caktuar njerëzve, thot Ilse Thielman nga organizata Team TLC New York City, që mbështet emigrantët. Në përgjigje të pyetjes se për këtë çështje është një konferencë shtypi me 27 gusht, kryetari i bashkisë së New Yorkut Eric Adams shprehu pikpamjet e tij për ndryshimin e statusit të qytetit si një streh për emigrantët. Njerëzit që kryejnë akte dhunshme ndaj New Yorkesve, emigrantëve të tjerë dhe individëve pa dokumente nuk duhet të qëndrojnë në vendin tonë pas marrimit të dënimeve, tha ai. Edhe zyrtarët e qeverisë federale komentuan mbi këtë çështje. Ne nuk duam të heqim politikat e strehimit të emigrantëve, ne duam thjesht ndryshime të vogla që mundsojnë bashkëpunim me policinë e New Yorkut për të arrestuar ata individë dhe për të hequr ata nga rrugët, thot Ken Genalo nga zyra migracionit dhe doganave. Zoti Genalo thot se aktualisht nuk ka të dhëna të sakta për numrin e krimeve të emigrantëve në qytetin New Yorkut. Në gjithatë diskutime me çështjen, nëse New Yorku mund të vazhdojë të jetë një qytet që mbron emigrantët e paligjshëm dhe të garantojë sigurinë e gjithë banorëve të tij, ende po vazhdon vendimi për këtë çështje, do ndikojë në të ardhmen e qytetit dhe të politikave të tij.